Shanse të mëdha të kampit pro-pavarësisë përfitore në referendumin e 18 shtatorit në Skoci kanë nxitur liderët britanik të hidhen në veprim në një fushat intensive përpjekjesh për ta mbajtur atë brenda mbretërisë së bashkuar. Qëllimit i nxisin skocezët të votojnë kundër shkëputjes ka bashkuar dy rivalet e mëdhenj, kryeministrin David Cameron dhe liderin laburist Ed Miliband, të cilët e braktisën përplasjen e përjafshme të pyetjeve për kreun e ekzekutivit për të udhëtuar në veri. Zëvendës kryeministri Nick Clegg do t'jetë edhe ai duke bërë fushat në Skoci. Kreu rajonal i kësaj të fundit Alex Salmond kaloi më një herë në sulm duke i përshkruar të dy zyrtarët e lartë si udhëheqësit më pak të besueshëm që Westminster ka patur ndonjëherë, e madje profetizoi se vizita e tyre do t'jap efektin e kundërt, duke e forcuar akoma më shumë mbështetjen për votën po. Salmond i bëri thirrje kryeministrit të përfshihet në një debat të drejtë për drejtë me të, përpara çeljes së qendrave të votimit në 18 shtator. Në një artikull të botuar sot në të përditshmen Daily Mail, Cameron u drejton skocezëve një apel të zjarrt që të mbeten pjesë e mbretërisë së bashkuar. Qëndrimi do të rezervojë një të ardhme më të ndritur për Skocinë, e cila do të vishet me një pushtet akoma më të madh, thot kreu i qeverisë britanike, duke shtuar se kursi i ri do t'u jap skocezëve qartësinë e nevojshme kur të gjenden përpara dilemës se për cilin kamp duhet të votojnë. Britania e Madhe është një vend i veçantë e i çmuar, e kjo është në lojë me këtë referendum, vazhdon Cameron. Ndaj mos lejoni të ketë njëri dyshime në Skoci. Ne kërkojmë dëshpërimisht që ju të qëndroni sepse nuk duam që kjo familje kombësh të përçahet.